Ambasadori i OSBE-s në Shqipëri, Michel Tarrant, foli këtë të njëjtin nga Pogradeci lidhur me reformën zgjedhore dhe ato territoriale. Tarrant theksoi se OSBE është e angazhuar në mbështetjen e komisionit të posaçëm, që tani po punon për disa tematika me rëndësi. Prezenca e OSBE-s në Shqipëri është angazhuar në këtë punë për të mbështesur komisionit posaçëm, që nga fillimi kanë vërtet punuar, le të themi, ngadalë, kanë humbur kohë, por gëzohemi që kanë rifilluar punën e tyre dhe, si e keni thënë, kanë punuar në temën e financimit të partive, që është një aspekt shumë i rëndësishëm i jetës politike në ndonjë vend demokratik, si është tani Shqipëria. Sipas ambasadorit, ka modele të ndryshme për hartimin e kësaj reforme dhe çdo vend ka modelin e vet, ndërsa nënvizoi se në këtë proces duhet të merren në konsiderat edhe rekomandimet nga raportet e ndërkombëtarëve. Sa i përket reformës, ne nuk jemi këtu për të propozuar, imponuar një model. Ka model të ndryshme, çdo vend e ka model e vet. Dhe ka problem të ndryshme me organizimin e zgjedhjeve, ka rekomandimet që bëhen nga ODIR çdo herë kur vinë këtu për të zhvëzhguar zgjedhjet. Ne jemi këtu për të ndihmuar me implementimin e këtyre rekomandimeve. Por edhe një herë kjo nuk thot që kemi një sistem preferuar. Edhe një herë ka sistem të ndryshme, OSBE bëhet nga 57 vend pjesëmarrës dhe çdo cili ka sistemin e tij dhe duhet të shqiptarët vetëm të vendosin cilin sistem e kanë dëshirë për të implementuar këtu. I pyetur lidhur me hartën territoriale, Tarrant u shpreh se deri më tani nuk është në dieni për një hartë të re, teksa shtoi se është një debat që duhet të zgjidhet nga palët.